Në vitin 1984, një aktiviste e re për të drejtat e kafshëve, e quajtur Jackie, atëherë 22 vjeçë, takoi Bob Robinson në një demonstrant. Dhe ai gjithashtu ishte një aktivist i zjarr dhe ndante të njëjta vlera me të në jetë. Atë ditë që Jackie pa Bobin për herë të parë, ai thjesht shkoi tek ajo dhe tha: "Përshëndetje, unë jam Bob Robinson." Sipas Jackie, i huaj ishte shumë i sjellshëm dhe romantik dhe karizma e tij ma gjepste të gjithë rreth tij. Ai ishte i zgjuar dhe i mirë lexuar me sensin e shkëlqyeshëm të humorit. Ai dhe Jackie u lidhën më një herë pasi kishin kaq shumë interesa të përbashkëta dhe nuk ishte as pak çudi që çifti u bën miq. Pas disa kohësh, Bob dhe Jackie filluan një lidhje romantike. Një mëngjes të bukur pas një viti, Bob erdhi për të vizituar Jackie dhe i propozoi pikërisht në pragun e saj të shtëpisë. Në atë moment, Jackie mendoi se dinte gjithçka për të dashurin e saj. Megjithatë, disa vite më vonë, ajo mësoi sekretin e tij të tmerrshëm. Atë mëngjes Jackie tha po Bobit dhe një muaj më vonë ata bën një dasmë të mrekullueshme me shumë të ftuar dhe një festë të madhe, tipike për festimet e dasmave. Ajo ecte drejt altarit si nusja më e lumtur në botë. Pas takimit me prindërit e dhëndrit, Jackie ishte absolutisht e sigurt se kishte bërë zgjedhjen e duhur. Sa po e takuan, nëna e Bobit i tha se Jackie ishte si një vajzë për të, dhe baba i tij një ushtarak, tha se Bob ishte shumë e faqe që gjeti një nuse kaq të sjellshme dhe të bukur. Në përgjithësi gjithçka ishte perfekte, dhe çifti nuk mund të ishte më i lumtur. Kur Jackie zbuloi se ajo priste një fëmijë, ajo më njëherë i tha burrit të saj. Dhe duke gjykuar nga reagimi i tij, Bob ishte i emocionuar që do të bëhej baba. Ai kalonte të gjithë kohën e lirë me Jackie dhe ishte në dhomën e lindjes ku Jackie lindi. Dukej se nuk kishte familje më të përsosur se e tyre. Një marrëdhënie e thellë e bazuar në vlera dhe interesa të përbashkëta. Megjithatë, ishin pikërisht ato interesa që shkatëruan jetën e tyre idilike. Në vitin 1988, 4 vjet pasi u takuan, Bobi tha gruas së tij se duhet të largohej nga vendi dhe të ikte në Spanjë. Sipas tij, ai kishte vënë zjarrin një degë te një dyqani britanik në shenjë proteste, dhe nëse ai nuk do të largohej, së shpejti do të arrestohej. Pa dëshirë, Jackie i tha lamtumir burrit të saj, ndërsa ajo mbeti me fëmijën e tyre. Në atë moment, Jackie mendoi se së shpejti do ta shihte përsëri Bobin, dhe nuk e kishte idenë se në të vërtetë do ta shihte atë vetëm 24 vjet më vonë, dhe jo në rrethana të lumtura. Gjatë gjithë atyre viteve, ajo ishte e sigurt se burri i saj ishte zhdukur. Por realiteti ishte shumë ndryshe. Në ditën e largimit të tij, Bob e përqafoi dhe puthi gruan dhe fëmijën e tij dhe u largua nga shtëpia, dhe askush nuk do ta shihte më për 24 vjet. Çdo ditë, Jackie priste lajme nga i dashuri i saj, por kaloi një muaj, pastaj 2 e 6. Telefoni ishte dukshëm i heshtur dhe kotia postare ishte bosh. Asgjë, as telefonat, as një letër, as një telegram. Ajo thjesht nuk e dinte se çfarë ndodhi burrit të saj. Pasi kishte kaluar një vit, ajo vendosi të gjente prindërit e tij, gjë që doli të ishte një detyrë shumë e vështirë. Dhe vetëm atëherë, ajo filloi të kuptonte se në të vërtetë nuk dinte asgjë për Bobin. Ajo kurrë nuk e vizitoi familjen e tij dhe një numër telefoni që dyshonte se i përkiste atyre, thjesht nuk ekzistonte. Kështu ajo mbeti vetëm me kujtimet e saj dhe një fëmijë të vogël në krah që nuk dinte ku të drejtohej. Nuk mund të shkonte në polici, pasi që ishin pikërisht ata arsyeja që bashkëshorti i dashur iku. Nuk ishte ku të shkonte. Për vite të tëra, ajo e mundonte veten me pyetje për të cilat nuk gjente përgjigje. Për 24 vjet, nuk gjente asnjë lidhje që do ta çonte te Bob. Nuk ishte miq të përbashkët, as prindër, as gjë. Vetëm zbrazëti dhe amëndësime se si ishte mundur një gjë e tillë. Ka shumë të ngjarë që Jackie do të kishte jetuar gjithë jetën e saj pa përgjigje, nëse nuk do të lexonte një artikull në vitin 2012, në të cilin mësoi të gjithë të vërtetën e tmerrshme. Në artikull ajo pa një emër shumë të njohur dhe të dashur, Bob Robinson, por u shfaq në kontekstin e një historie për agjentët sekret të Scotland Yard. Është e vështirë të përshkruash atë që ndjeu Jackie në ato momente. Ajo u kap në të njëjtën kohë nga dëshira për të mësuar të vërtetën dhe të merri të kuptuarit se ajo ishte mashtruar që në fillim. Bashkëshorti i saj, dikur i dashur, doli të ishte punonjës i njësi speciale të policisë për luftimin e protestave të organizuara që përbohen nga 80 policë. Të gjithë kishin emra dhe dokumente false.
Gjatë marrëdhënies atyre, Jekin me të vërtet po luftonte për të drejtat e kafshëve, por Bob po pretendonte me sukses se e bënte këtë. Në vend të kësaj, ai po mblidhte informacione rreth aktiviteteve të organizatës. Më vonë doli se punonjësit e asaj njësie policore u ndaluan të kishin marrëdhënie të ngushta me të dyshuarit e tyre, por Bobi, i emri të cilit ishte në të vërtet Lambert, e injoroi këtë rregull dhe shkoi aq larg sa për të pasur edhe një fëmijë me Jekin. Ai tha se e bëri këtë për të fituar besimin e saj, por ka më shumë. Bob kishte një familje të vërtet, të përbërë nga një grua dhe dy fëmijë që e dinin për aktivitetin e tij dhe ekzistencën e fëmijës së tij me Jekin. Lambert, detyrat e cilit ishte të deportonte në organizatën e të drejtave të kafshëve, premtoi se nuk do ta linte kurrë Jekin dhe fëmijën, por në të vërtet, ai ishte vetëm duke pritur fundin e misionit të tij për të shpallur një udhëtim në duke të papritur në Spanjë. Pasi tashmë u kuptua se gjithë marrëdhënia e tij me Jekin ishte një shfaqje, roli i prindërve të tij u luajt me sukses nga agjentët special, si dhe të ftuarit e dasmës dhe miqtë e Bobit. Gjatë gjithë atyre viteve, përpara se Jeki të zbulonte të vërtetën, ai vazhdoi të kërkonte për burrin e saj, ndërsa rriti djalin e tyre. Gjatë gjithë kësaj kohe, kur Bob tashmë po kryente një detyrë tjetër, shumicën e kohës ai ishte në fakt vetëm disa kilometra larg nga Jeki. Në fakt, agenti i fshehtë Bob Lambert kreu deri në 4 operacione të tilla, që ndoshta do t'i kishte vazhduar nëse njësia e tij speciale nuk do të shpërbëhej në 2002 për arsye të dukshme. Pas daljes në pension, ai u emërua antar i rendit të perandorisë britanike për shërbimin e tij të merituar në polici. Ai u bë profesor universiteti me famë botërore. Disa aktivistë, me të cilët mori pjesë në protesta të shumta, e njohën dhe duke lidhur bashk pikat, ata zbuluan se ish vëlla i tyre në krah, nuk ishte në fakt ai që pretendonte se ishte. Pasi mësoi këtë të vërtetë të hidhur, Jeki kuptoi me tmerr se gjithë jeta e saj ishte ndërtuar mbi gënjeshtra dhe mashtrime. Gruaja kishte nevojë për ndihmën e psikologëve, pasi ajo kurrë nuk u martua me vetë dije me një agjent special. Fatmirësisht, burri i ri i Jekit e ndihmoi atë dhe djalin e saj të kapërcenin stresin e tyre të thellë psikologjik. Ai sugjeroi të mos e lini situatën ashtu siç ishte dhe të ngrinte një padi. Në seancën dëgjimore, Jeki më në fund arriti të fliste me Bobin e zhdukur dhe ta pyeste pse ai e bëri këtë me të. Ajo e pyeti pse zgjodhi atë, pasi ajo thjesht përndau vetëm fletushka në demonstrat. Ajo nuk përbënte ndonjë rrezik dhe nuk ishte një person i keq. Në përgjigje, Bob thjesht uli syt. Gjatë gjyqit, gjykata urdhëroi shtetin të paguante viktimën me 425.000 pound, 560.000 dollar për dëmet morale, si dhe detyroi Bob të kërkonte falje formale. Bob nuk e mohoi atë që kishte bërë dhe i kërkoi falje nënës së fëmijës së tij biologjik në sallën e gjyqit. Disa madje menduan se Bob ishte sinqerisht i dashuruar me Jekin. Ata thonë se ai ishte i ri, ashtu si ajo, dhe thjesht ishte i hutuar. Kjo teori, megjithatë, është e vështirë të besohet. Jeki qau kur foli për gjyqin. Ajo tha se ndiej sikur themelet e jetës së saj ishin shembur. Dashuria e saj e parë, shtatzania e parë dhe fëmia e parë rezultuan të gjitha një gënjeshtër. Sigurisht që gjithë kjo histori është tronditëse për ta thëmbut, por edhe ajo ka rreshtin e saj të argjendit. Pasi u rikuperua pak, djali 26 vjeçari Jekit vendosi të rifilloj të krijojë një marrëdhënie me babain e tij biologjik, pavarësisht rrethanave shumë të pazakonta në të cilat ata ishin takuar. Sot, Bobi dhe djali i tij shkojnë shumë mirë dhe në fakt janë bërë mjaft afërt. Gruaja e vërtetë e Bobit nuk shqetësohet nga kjo marrëdhënie. Sa për Jekin, ajo nuk mund dot kurrë ta fali Bobin dhe nuk foli më me të pas gjyqit. Edhe pse kjo histori duket pothuajse shumë e çuditshme për të qenë e vërtetë, megjithatë na bën të pyesim veten se sa situata të tjera si kjo ekzistojnë. Në fund të fundit njerëzit shpesh duken për arsye të ndryshme. Si të tilla, është e pamundur të përjashtoj plotësisht një kthesë e tillë ngjarjeve. Miq, çfarë mendoni ju personalisht për marrëdhënien midis agjentit sekret dhe gruas së re? A kishte Bobi ndjenja të vërteta, apo ishte thjesht në një mision? Sigurohuni që të ndani mendimet tuaja në komente dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin.